pak pranon padinë metës ndaj dvoranit. Javën e ardhshme merren sërish në pyetje presidenti syt tek prokurorët special. Kallëzimi presidentit Ilir Meta ndaj kreut të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Vorani, i ka kaluar prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Për padinë më sipërme prokuroria e Tiranës shpalli mos kompetencë duke e transferuar dosjen tek prokuroria e posaçme. Sa kaq pritet që javën e ardhshme antarët e KED, presidenti Meta dhe kreu i KED, Ardian Vorani, do të merren sërish në pyetje nga SPAK. Pas përplasjeve për gjykatën kushtetuese, presidenti nisi një valsulmesh ndaj Dvoranit duke paditur për shpërdorim detyre. Në argumentet që jep në dokumentin e kallëzimit, presidenti Meta pranon detyrimin e tij ligjor për të shprehur me zgjedhjet e kandidaturave për antar në gjykatën kushtetuese, por thot se fakti që KED i çon në të njëjtën ditë listat për të zëvendësuar dy vakansa është një akt i pasur i shpërdorimit të detyrës. Kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, vetëm me hartimin dhe në nënshkrimin e një shkresë administrative në emrin e vet, që përsillte dy lista të kandidatëve për dy vakanca njerëzi, ka shkelurën ligje dhe ka provokuar të imponoj presidentit të Republikës një rregull të ri me qëllim që ai të shkelte hapur kushtetutën dhe radhën e emërimit të antarëve të rinj të gjykatës kushtetuese, thuhet në kallëzim. Po ashtu Meta akuzon Dvoranin se ka shpërdoruar detyrën dhe sa i takon mënyrës se si i ka administruar mbledhjet e KED. Mos dërgimi për konsultim dhe miratimi këtyre dy akteve të kantarët e KED dhe të këtë gjithë institucionet prezent në cilësin e tëftuarit në mbledhjet e KED, i proces verbaleve për të gjitha mbledhjet e zhvilluara dhe mos publikimi për mbledhjes së proces verbaleve provon se këtu kemi të bëjmë me një tjetër fakt penal që atribuohet konsumimit të përsëritur të veprës penale të shpërdorimit të detyrës nga shtetasi Ardian Vorani me detyrë kryetari Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, thuhet në kallëzim.